Problemi është i kërkalecit. Neve na hyri në dhomë, fle me kërkalecin o vlla. Qa të bëjmë dhe ku të mbajmë ne? Ku të mbajmë ne? Duhet kërkaleci, kryetari komunës, mos më rrinë e sekë, po të vi këtu. I themi, ai nuk vjen. Ka ikur në plazh. Mos e pyet. Mos ta la asgjë prej gjeje. Të tëra perimet ikën. Ne ato mbajmë për dimër. Mos e diskutoj, hengri shkarpa futëm barin. Shkarpa e futëm barin. Po si do t'ja bëni? Po të hanë ata, po hengre hengre, se hengre çfarë t'i bëjmë neve? Çfarë të bëjmë? Asnjë, more, s'ka shkelur asnjë. I kanë lajmëruar dhe nuk kanë ardhur. Nuk e di, a y, nuk e di se çfarë mendje ka. Edhe Edi Rama, ka ca faj. Ka shumë, merre ore, shko atje, beje. Po t'jetë puna, po t'jetë puna, për ne si fshatarë, ja, vetëm ujë, drita, edhe kërkaleci mos ta vijë. Këto e duam, e rrugët.